Kandidati Partisë Demokratike për qarkun e Korçës Edmond Spaho në turin e takimeve elektorale është ndalur në fshatrat Vreshtas e Podgorie. Në takimet me fermerët dhe banorët, Spaho rikonfirmoi se prioritet i qeverisë Lulzim Bashës do të jetë zhvillimi i buqësisë me 50 milion euro investime në sistemin e vaditjes dhe kullimit, si dhe 100 milion euro subvencione në infrastrukturë. Sigur se dini këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme. Fokusin e kemi te ekonomia. Dhe Lulzim Basha ka premtuar që tjetë Kryeministri i ekonomisë, duke ulur taksat për biznesin, do hapen vende pune. Bujqësia, për 4 vite të rresht mandatit parë, do keni 100 milion euro në vit subvencione, 50 milion euro në vit mbështetje. Ne ju premtojmë 25% rritje pake, 25% rritje pensionesh në mandatin e parë. Dhe kemi treguar që ne mbajmë fjalën. Ndihmën ekonomike, e gjetëm 40.000 lekë, e cila ndajnë 3-4 familje nga 10.000 lekë mersh. Lulzim Basha premton, do të bëjnë 160.000 lekë. Të parën gjë ka premtuar Lulzim Basha, sa të hyjë në zyrë, do tjetë anullimi i taksis qarkullimit. 30.000 lekë të vjetra, çdo muaj, për 5 vjetëresht, për çdo lindje. Të gjitha familjet me të ardhura nën 620.000 lekë në muaj, të gjitha këtyre familjeve, tarifën e shkollës në universitet dhe në master, do të paguaj shtetë. Dhe të rinjve që martohen dhe nuk kanë mundësi për të marrë kredi për shtëpi, ne do ju paguajmë interesat e kredisë. Bile, edhe taksa e shesht është edhe në interes fermerve. Përveç biznesit dhe qytetarve, taksa e shesht ulë kontributet e sigurimeve shoqërore. Nuk do jetë 13.5, do jetë 9%. Po edhe biznesi vendas nuk do paguaj 15% të atim fitimi, do paguaj 9%.